Kanon shtetësi amerikane, Rudina Hajdari tregon se për kë ka votuar. Deputetja opozitare Rudina Hajdari ka komentuar zgjedhjet presidenciale në Amerikë. Hajdari tregoi se është një nënshtetase amerikane dhe se votën e ka dërguar me postë. Pyetjes në lidhje me kandidatin që ajo kishte votuar, Hajdari u përpoq që ta anashkaloj dhe të tregoj përgjigjen me anë të nënkuptimeve. Hajdari theksoj se ka jetuar në shtetin e New Yorkut dhe se dihet se këmbështet ky shtet, duke nënkuptuar kështu që vota e saj ka shkuar për demokratin Joe Biden, pasi ky i fundit në këto zgjedhje është shpallur fitues në New York.